Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin e Kosovës. Bashkimi Evropian po kërkon që Kosova të përmbahet zotimeve të bëra në kuadër të marrëveshjes së vitit 2013 të nënshkruar në Bruxelles. Zëdhënësi BE-s Peter Stano pret që Kosova ta jetësoj Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe, me që është zotim që është marrë në kuadër të marrëveshjes së Bruxellit. Si pas ti, vendimi kushtetuesës për asociacionin në vazhdimësi është keq interpretuar, derisa potencoj se kushtetuesja asnjëherë s'ka konstatuar që asociacioni s'mund të themelohet. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në këto momente pritet të nisë mbledhjen e kryesisë së partisë për të diskutuar për zhvillimet e fundit politike. Para se lisë kësaj partie kemi gazetarën Valmira Saraqi Saqiu, e cila na sjell detaje. Valmir, përshëndetje. A ka nisur mbledhja e kryesisë dhe cila është tema kryesore që pritet të diskutohet sot në këtë mbledhje? Po, në pakt, para pak minutash ka hyrë këtu edhe lideri i Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, që ka thënë se në këtë takim kam ledhur kryetarët e degve dhe nënkryetarët dhe jo tërkryesin, por gjithsesi tema e diskutimit do tjetë ajo e zgjedhjeve të fundit, rezultati i kësaj partie e gjithsesi, si që ka thënë lideri Ramush Haradinaj, domosdoshmëria e rinumrimit total të votave në mënyrë që të pastrohet çdo dyshim se ka pasur keq përdorim dhe manipulim votash gjatë numrimit në qendrën e numrimit dhe rezultateve. Ai ka komentuar edhe diskutimet rreth skandalit të publikuar sa i përkë që në fakt ende po hetohet nga prokuroria e që tash më ka dy të arrestuar rreth manipulimit si që shthën me vota nga kandidatja Meliza Haradinaj Stubla që fillimisht kishtë arritur të bëj deputete e më vonë pas rinumrimit të votave me kush dhe atyre nga diaspora nuk është më në listën për deputete. Ramush Haradinaj, pra lideri AK, se ka quajtur të drejt dorheqen e Meliza Haradinaj Stublës, duke thënë se ka lënë mundësi pra që gjithçka të jetë e hapur dhe çdo dyshim pra të mund të hiqet pra sa i përket këtyre manipulimeve të pretenduara. Gjithsesi ka folur edhe për çështje politike sa i përket çështjes së presidentit Ramush Haradinaj, i cili në zgjedhje doli si pra me ofertën për të qenë presidenti i Republikës, ka thënë se Alianca nuk ka ndryshuar qëndrim dhe do të vazhdon ta ketë atë ofertë pra me cilën ka garuar edhe në zgjedhje. Ne jemi këtu për të pritur përfundimin e këtij takimi në mënyrë që të kemi një qëndrim të qartë nëse zyrtarisht AAK-ja si parti pra do të dalë për të kërkuar rinumrim total të votave, pra që të zbardhet e vërteta sa i përket numrimit dhe përfshirjes të zyrtarëve, ish zyrtarëve të kësaj partie në manipulimet përpolura. Atëherë, Valmir, unë të falënderoj shumë për gjithë këto informacione që solle për shikuesit e televizionit publik. E ndërkohë, në ditët në vijim, vetëvendosje si fituese e zgjedhjeve pritet të tinis diskutimet me subjektet politike për çështjen e zgjedhjes së presidentit. Sipas Mimoza Kusari Lilës, nuk pritet të ketë ndonjë koalicion rreth kësaj pozite, por vetëm tryezë politike. Po mbesoj që mendimi im këtu prap them në rastin e zgjedhjes së presidentes një bisedë duhet ketë një tryezë politike, jo domosdoshmërisht koalicion, se flasim për një institucion i cili është duhet të prezantoj institucionin gardian të kushtetutës dhe përfaqësimit të vendit, prandaj takon që të ketë një diskutim me partitë politike, por jo domosdoshmërisht koalicioni. Koalicioni është për ekzekutivin, gjithsesi për qeverinë, për pas një zbatimin e një programi qeverisës dhe partësit cilit në këtë rast është levizia vetëvendosje me partnerët. Sot në Kosovë është shënuar viktima më e re nga virusi SARS-CoV-2, një 16 vjeçar nga komuna Vitis ka ndruar jetë. Lajmin e ka konfirmuar për RTK-n drejtori i Spitalit Rajonal të Gjilanit, Nisret Hajrullau. Sipas tij, viktima kishte edhe sëmundje shoqëruese dhe ishte shtrirë në spital për 10 ditë në gjendje të rëndë shëndetësore. Vazhdojmë këtë edicion lajmesh me informacione që lidhen me pandeminë. Gjatë 24 orëve janë shënuar 6 viktima nga COVID-19, derisa janë raportuar edhe 529 raste pozitive.
Me gjithë rastet e shumta të raportuara me COVID-19 në baza ditore në Kosovë, vendi po balafaqohet me mungesë të vaksinës anti-COVID. Për të njëjtën ka premtime se do të arrijë në muajin mars. E në fazën e parë është para parë të kryet vaksinimi i parafërsisht i 3% të popullatës përgjithshme. Në qendrën e numrimit dhe të rezultateve ka përfunduar rinumrimi i 144 vend votimeve si pas vendimit të PZAP-s dhe KQZ-s. Tani KQZ është në pritje të vendimit të Gjykatës Supreme lidhur me ankesat që janë paraqitur në këtë institucion dhe pas vendimeve që dalin do të procedojë me certifikimin e rezultateve përfundimtare. Ndërkohë KQZ në mbledhjen e mbajtur dje nuk e hodhi fare në votim kërkesën e AK-s për rinumrim total të votave. Kundër kësaj kërkese ishte vetëvendosje, derisa parti tjera e pan si legjitime. Ndërkohë, Gjykata Supreme po vazhdon shqyrtimin e ankesave të kandidatëve për deputet në zgjedhjet e 14 shkurtit. Ish-kryetari Gjykatës Supreme, Fejzulla Hasani, po e shet të mundshëm rinumrimin total të votave, nëse edhe nga Supremia argumentohen pretendimet, derisa njohës të procesit zgjedhor thonë se nuk është hera parë që devijohet vullneti popullit nga komisionerët. Qysh nga 2008-a, kur Kosova shpalli pavarësin, as një palë zgjedhje nuk umbajtën të regullta. Këto të fundit të 14 shkurtit janë të pesta që KQZ-ja organizojë në afat prej 30 deri në 25 ditësh. Ndonë se pa ko për përgatitje, KQZ-ja u doar troket për organizimin e tyre nga vendet e rajonit, u morë si shembul për shpejtësin në publikimin e rezultateve preliminare. Por imazhi i procesit zgjedhor u prish nga ata që në KQZ-u u bën punëtor të përkohshëm për numrimin e votave. Keqpërdorimi e manipulimi i votave qoi dy prej tyre prapa grilave, por duke lënë pasoja prapa. Njëri me inicialet APK e tjetri me SPM. Po hetohen në ndyshimet se keqpërdorën detyrën zyrtare gjatë zgjedhjeve vepër e dënueshme si pas kodit penal. Si shkak i këtyre dyve e disa komisionarve të tjerë që deformuan vullnetin e qytetarve gjatë numrimit, gati 1/3 kutive të votimit shkuan në rinumrim. Ish-kryetari i Gjykatës Supreme, Fejzulla Hasani, po e shet të mundshëm rinumrimin total të votave nëse edhe nga Supremia argumentohen pretendimet, e kështu si pas ti do të hiqeshin të gjitha dilemat se në QNR ka pasur orkestrim dhe manipulim të votave. Nëse ka prova do duhet të rinumroshin të gjitha ato për të evitu këto, për të heqë dilemat edhe në opinion se në pikërisht në qendrën në numrimit atje në manipulimet me... E Hatmiptare nga Instituti Kosovës për Drejtësi thot se nuk është hera e parë që devijohet vullneti popullit nga komisionarët, që prokuroria si pas tje ka të lejt verifikimin e gjdo manipulimi e mashtrimi brenda QNR-s, derisa të gjitha dosjet i ka aty. Masat, parandaluse dhe masat, ndeshkuse që i përcaktën kodi penal, kodi procedurës penale, nëse vjen në funksion atëherë, është mesazh tek të gjithë komisionerët se nëse e keqpërdorni këtë detyrë, thjesht ju pret burgu. Kjo nuk ka ndodhur më herët, dhe nëse kjo nuk ka ndodhur më herët, ka qenë si një shtyrë se mund të marrësh 6000 euro, mund të marrësh 10000 euro, apo edhe më shumë nëse thjesht e gjendi kërën i cili paguan. Eugen Cakolli nga KDI-a thotë se KQZ-ja do duhej të kishte një listë zezë me emrat e komisionarëve që kanë bërë shkelje ndër vite, e të njëjtët të mos kenë mundësi të bëhen më pjesë e proceseve zgjedhore. Po ashtu mungesa një lloj listë të zezë do ta quaja të komisionerëve cilët në vazhdimsi kanë probleme të tilla, është duke u mundësuar pra situata të tilla ku komisionerët e njëjtë cilët mund të jenë qoftë të përfshirë në gabime teknike apo edhe të qëllimshme, të cilëve nuk është marrë drejta për çën komisioner nga PZOP, që të njëjtit vijojnë të jenë edhe më tutje. Ndërkohë, si shkak i parregullsive gjatë numrimit të votave, KQZ-ja e PZAP-ja kanë urdhëruar rinumrimin në një pjesë të vendvotimeve, derisa vendimet e shumë ankesave nga kandidatët pritet të bëhen publike deri të premtën nga Gjykata Supreme. Sot bëhen 40 vjet nga demonstrata gjithë popullore të vitit 81, të cilat u bën piknisje rrugës së Lirisë për shqiptarët që ishin të shtypur nga regjimi jugoslav. Studentët e Universitetit të Prishtinës në marsin e vitit 81 tronditën themelët e ish Jugoslavisë. Këto demonstrata nisën si një pakënaqësi me ushqimin në menzën e studentëve,
për të shpërfaqur më pas revoltën dhe mblefin e akumuluar prej vitesh ndaj regjimit atëhershëm Jugoslav. Parula Kosova Republik që nisi nga menza e studentve u shëndrua më pas në kërkesën kryesore të shqiptarëve të Kosovës. Një gjë e tillë pati pasoja pasi Beogradi ju përgjigj me dhunë e burgosje protestave paqësore të studentve. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kujtuar demonstratat studentore të 1981-s. Haradinaj tha se 40 vjet më parë shpërtheu shkëndija që paralajmëroi fillimin e zbrazjes së zemrimit popullor kundër padrejtësive dhe kundër shtypjes e shfrytëzimit. Ajo ishte dita që nisi një proces të pakthim. Më 11 mars u pagzua Republika e Kosovës. Lavdi të rënve, ka shkruar Haradinaj. Ndjekim tani një rrëfim nga ishi burgosuri politik Jonas Jonuzaj për demonstratën e vitit 81, i cili ishte edhe njëri nga organizatorët e saj. Ka qenë kua kur edukimi, shkollimi ynë ka quar deri në atë shkallë sa të ndërpritet ajo rruga e pushtimit klasik të Jugoslavis dhe të filloj rrugtimi i liris. Përjetimet janë të ndryshme, të gjitha janë të rënda, por janë të kalushme, kur mendohet se me atë rrugtim kemi arritur deri tek liria që dhe kemi synuar. Ministri në detyri ekonomisë dhe ambientit Muar Emnitaj ka njoftuar se ka kërkuar nga bordi Infrakosi që ta pezulloj për zgjedhjen e kryeshefit të ri ekzekutiv të kësaj ndërmarje, me arsyetimin se në proces të përzgjedhjes nuk janë zbatuar kriteret e konkursit. Zgjedhja e bordeve të reja duhet të jetë në diskrecionin e qeverisë re, por kjo nuk nënkupton që bordet e përkohshme që janë në ditët e fundit të tyre mund të bëjnë përzgjedhjen e ngutshme të kryeshefave ekzekutiv të ndërmarjeve publike, madje edhe duke shkelur rregullat e konkursit e shpesh edhe në kundërshtim me ligjin, siç ka ndodhur me kryeshefin ekzekutiv të Infrakosit, thuhet në deklaratën e ministrit në detyrë Muar Emnitaj. Menaxhmenti i RTK-s, ashtu si që parashej ligji i RTK-s, ka mbajtur dje debat publik për raportin e punës për vitin 2020. Drejtori i përgjithshëm i RTK-s, ndër të tjera, bëri më dije se mediumi publik ka shlyer rreth 1.2 milion euro borxhe dhe se nuk ka hyrë në borxhe të reja rrjedhimisht edhe është ulur borxhi total i RTK-s në 2.2 milion. Të interesuar nga publiku për këtë debat nuk kishte, ndonse njoftimi ishte publik. Kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, ka pranuar një thirrje telefonike nga Federata Spanjolle dhe UEFA. Në një komunikat për medje është bërë ditur se Federata e Spanjës ka shprehur keqardhje për lajmet e publikuara në mediet e atjeshme dhe ka konfirmuar se ndeshja Spanjë-Kosovë do zhvillohet sipas rregulloreve dhe protokollit të përcaktuar. Agim Ademi përmes telefonit bisedoi edhe me zyrtarët e UEFA-s. Këta të fundit e kontaktuan atë për të sqaruar situatën e krijuar së fundmi, i konfirmua se gjithçka është në rregull dhe se ndeshja do të zhvillohet ashtu siç është paraparë. Para lajmeve të botës edhe një informacion. Dje ka ndruar jetë veprimtari i dalluar Shaqir Shabani. Gushllime për vdekjen e tij ka shprehur kryetari i komunës së Vitis Sokol Aliti, i cili tha se indjeri Shaqir Shabani gjithë jetën kontriboi për lirinë dhe demokracinë e Kosovës. Varrimi i të ndjerit do të bëhet sot gjatë ditës në vendlindjen e tij në masat e pandemisë. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 12.